Je ne peux pas vous dire. Et puis en plus de 5 ans, mais 10. Monsieur Jules, rien de sorcier. Menimi i 1960-ën është data e afirmimit të Sabihit e të Herizit në botën shqiptare. Në lërgëllën të Londres, ajo ditë e shënuar. Po para asojo ditë e shënuar, kur ja kanë njësë me kënu maspori me Herizin me 1944. Sali e Herizi janë emra të veçantë të krahinës e Lapushës, janë emra të veçantë të Kosovës. Mund të themë lirisht se janë dhe emrat e veçantë në krejtë Shqipërinë e Veriut. Kënga e tyre në tërsi kishte për qëllim të informoj, frymëzoj, mobilizoj masën e gjerë popullore, popullin që të qëndroj në trojet e veta, në vatrat e veta, karshi dhunës e egrë të pushtuesve të huaj. Zdo darë sëm gati, e hapnin që të dytë me këngën Isabek për Mazrete Hama, në vinë topat me katana dhe e përfundonin sigurisht me vajës bargu i fundit jasar pashës e se pedin begit krejtë shqiptartë kanë me apasherin e tash për mos me apasherin ata me njëherë kapnin këngët për pengimin e shprëngurjeve. Sali e Feris Kastici kanë qenë jo të rëfërkërisat më të mirë, po më të mirë të kanë qenë. Ata kanë qenë astrategë. Kur ka të në tonë nuk kanë rëndasin nga jumbu. Ata gjithë mëni ka ndalë ka të mënit rrotum, në veri, për asyri se kërë janë ishin frynë i era u qërë të rama, të hynë ka të në, u në mëm të era të shpëdaj zonë në ty në dhe. Ata kanë qenë profesionista. Kapse dhe tonë kanë kënu dhe të i kamë, kanë pihu në të rëvu. Anekdota, nuk kanë qenë vetëm këngëtar, po kanë qenë artist. E thekshë i zalit më nga kënu për qefi, a banë dhe ka po që shqe, por për juve i marë, edhe janë i s'ke kongës, bashkë me Herizin, edhe të kënaqë i krejtë. Ata e kanë pas një etik të fort të identitetin këngëtar shqiptar. Kudo që mbahej darsme, thuhej, shëndrohej në sy e vesh uda, kështë dhe të populli. Se fakulteti shqiptarit, shkollë shqiptarit, ishte rapsodi. Ma mirë dhe ma shumë e kanë rrujt historinë këngëtarët e Qiftelis dhe të Lahutës, si sa dhe shumë historian të tëndë. Unë im rrit me këngët e tyre, i kum dëgju këngët e tyre, dhe unë e kum pa një historit të tërë të popullit tonë, të fshehur, mrena telave të instrumenteve të Sali dhe të Feris Krasniqit. E kjo kërën karakteristikë të në qere, kanë kënu nërë, ma mbetus, mirë po kur hjeshin edhe lëzetën e kamë, nuk ka kanu. Ata ka qenë shtylla e melosit tonë shqiptarë, që nuk e ka kërkush si na që i kemi. Ta dy artist i kanë toleru edhe i kanë dasht njerëzit, sepse këta e kanë thonë, njërë publike ata që tjertë nuk kanë guzu asë me menu. Këta kanë qenë fakt artistë të kozë. Për dikone nështë ta ka menu që ishë mund është me kontaktu me ta, se janë nështë ta menu më dhe. Ata kanë qenë shumë të afakt me njërëzë. Ata ishë kolës të folklorit shqiptarë. Salihi dhe Herizi përbëjnë një binom, dy krenorë. Ya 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 bidin mohla nashin
minat me të kjeshtë me një janë bërta Baba shumë ka thonë për ta Për dy qifta që kanë kru mërë nuk lejt Erdhe me mërë një nusë një herë Prishtini Ata e ne ishëm aty në dorësën Pësë në mërën kërë Pavinë sa lije Ferizi, pavinë sa lije Ferizi Prishtini I për thashtu, të ju ju kënjë me gnu Pasha zote, të rësmujmë në me gnu këtu kur për atije Të sali, për thonë, të ferishtë, dytë Ato zanore të përshamë që përdojnë në solio këndim Ata që kënë mëjë pas i pas shkollu solio këndimin Që ashtu kënojshë Si të rëthinat, që apë që sa përë që ju mire Si që ju shajmë të të bojnë, të rëvike disa Pa dojnë, pa zotë, pa dhja, vetë me po sali i referizin, edhe me po në kuali ata. Po shpytë në të vura, sali, që ka dinë, ko që zdi, po dinë e pesin kongë zënë. Edhe të tana, shumë interesant, se sali ka ditë me bave zbërtimin e kongës shqiptare. Unë kam po qësë diksion të madhë zonët, qësë kjerë si, së që ka po në vurë për mikropon. Të e bo diskribimin e kongëve ty në magnetofon, une e kum nëllë magnetofonin edhe kum kajtë. Kum kajtë. Pse, se këmë thonë kërë që si rapsë dë mo, nuk ka me pasë. Unë si ri, ka qenë shumë problem me hy nëtë të sali e Ferizi për të ndëgjumë e për të shikurë. Me kujë më bëhen ashtu të koordinumë, zonë nëllë, zonë të fortë, e shavesh ku të lutërujë në tjesë më pata. Sepse shtirë të ketë në pasë një darës më cilën kanë qenë se lejë Ferizë Krasnici, e të mos këndohet ka nga e Miftah Hasan. Janë në rapsodhe që kanë dhënë ndërë të madhë kulturë sërë këmëtare. Një veshë që kanë pasë, ata nuk e ka pasë kërkosh, ka pasë shumë karakteristike. Ato figurat rëmbenë, thirën për mi po, se si janë veshë, si kanë stolitë, si kanë orën, që shtekin. Kulminacionin e kanë arritur më njëherë në vitet e 60-ta, por që kanë bërë një buj të madhë, unë mendoj se orë vitet 66. Me pikat e prezentuar në Lagullen, me valë, me kongë, pa dyshim të salinë dhe të rizit, por edhe me një valën të ekzekuturi instrumentale, për asikë në njërën ma të dejnë, të folklorit tonë borimorën këtë rangë në Lagullet. E përbërë në të orkestrën popullor, i cili me valën e ekzekutur, si avune e më në të rasokohet, në zonë bërnën e po në Lagullet. Konsideroj se kanë qenë dueti më kompakt, më i pëlqyer, më i gjetur. Unë them po të mos ishte Salihu, nuk do të ishte Ferizi dhe e kundërta. Kur dësh në ka herë, kur dësh në ka herë ti bëj prek. Po valla ja çesh na fitilin. Ja çesh na fitilin. Karata u ka si kredit. Ka qenë shumë interesante sa i më bë mish me Ferizin. Ferizi gjithë dojnë e ka thonë e dhe. Në thonë të sali, po e një të njëtë njënë atë të Ferizi. Shumë pak kanë posë kohë me komuniku me familje, se kanë posë popull natën e rëditën. Kanë posë oda natën e rëditën. Njënë kohë shumë zëtë në për oda. Fshatë jo në ka një tradit një kulturë të lashtë prej rapsetve, jo vetëm baba, edhe Ferizi. Por edhe babalartë e tyre. Po këtanë drejtë në tali kodë gjatë, kanë konë Sali dhe Ferizi kanë shku bashkë. Kënë kanë duetë, po e në kanë dhe shukë në ushtë. Ata kanë qenë dhe do të mbetën gjithë herë në medjen tonë, në nësot rritëm do të tëtë me këngët e tyne. Nërmal është mje që këngët e tyne të shruhen me nota, për një arsye, sepse edhe rinia mund të shumë të vëgjojnë të ose të sëgjumë muzikën e tyne. Kemi fillu në festival të bojmë me emnin Oda Lapushës. Oda Lapushës për arsye se rapset dorë gjithëherë kanë këndu në për Oda edhe kanë bojtë. Këto dojtë kanë bojtë gjallë historinë tyne. Lapusha është një juftën me folklorin dhe me njerës që kanë bojtë rapsudin. Dhe po besoj se e kemi bo një hapë që lumë, kja ka qenë një kërkisi në të bojmë një festival si Malishil. Kemi pas parasysh se kemi një tradit të kongës, kemi një tradit të rapset vetarën dhe kemi pas bërsh të kujtuj batalierës si me gjenërata, kanë do shumë edhe kanë lujtë përmbes stilit, përmbes kongës, kanë lujtë historin të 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 të
Salje Fëris Karsinqi për arsye se ata qysh në luën ndër vitet e hershme e kanë zonë event meritum me kongën e tyre. Nuk mojt i laun është edhe Sef Mleshonin, një kanktori hershëm që mërë me thotë drejtë se kur e keni kongën e tina një qupi vend, një qusha bëjqa që ka qenë një asidomba që atu kongë të kreshnike që mburimi me rapset tonë. Vlinë cekët edhe Peris Abdosës edhe konga popullurën është mjaftë e prënishme dhe duha ta cekët, ashtë ne kemi një zmije pagarushën bilbilin e kongës edhe njët një gjatë njët njërshve në të ku edhe jënë edhe gërbëgjit vjene e gjenërothën njërshve që janë shtë jashtë që janë me mollët venit atë dheot në qënë që kemi shumë bërsh aty njërshve, kemi shumë bërsh me respektu, me prit, me një parfurim, me prit edhe me konga, me mozaike, me konga tradicionale. Ata ma meriturët për të mbojt nga festivalin, janë ata që janë në jetë për këtë vend, janë dëshmurët, ma meriturët janë ata që në kanë bëtë mëshme që në të mojnë të vazhdojmë të aditën të tërën, për në lyshë nuk mund të vazhdojmë të aditë tjetë. Salje Fëris Krasniqi dhije që janë të kësaj treve, janë prej fshati Drenovës të komunës e Malishevës, dhe kjo trev dhe komuna e Malishevës konsideroj që është me fatë që ka pas dy emrat tilë, që ka jop dy emrat tilë të muzikës folklorike. Mirë po, unë nuk i kisha kufizu Salijin dhe Ferizin si dy emrat të Malishevës. Sali e Ferizi jo që i kanë kalu kufit e Malishevës e të trojeve shqiptare, mbarë shqiptare, mirë po ata e kanë përfaqësu mbarë shqiptarin edhe në Londër edhe e kanë mundëzon venin e parë. Përveç kësaj, ata kanë qenë dy emra shumë të mëdhej të folklorit, por edhe që i kanë mbajtë gjallë nejat edhe odat shqiptare. Sepse njëhet, ala përmenden fjallët e Salijit, e të Ferizit, përveç kongës së tyne që ka qenë jashtëzakonisht vlerë e kësaj treve, vlerë që ata e kanë prezentu. Ata e kanë prezentu jo vetëm Malishevën, po e kanë prezentu mbarë shqiptarinë si që tash deri në Londër. Festivali Oda e Lapushës është një festival i cili i dedikohet të gjithë rapsodve, përveç një emri të madhë që mbanë këj festival, Çmimi kryesor po ashtu e ka një emër shumë të madhë dhe çmimi kryesor është çmimi Salje Fëris Krasniqi i cili jepet vendit të parë. Po ashtu në festival është një çmim shumë i veçantë i cili mban emrin e dëshmorit Beqir Gashi i cili ka qenë një rapsod mjaft i mirë prej një familje të njohur të rapsodve cilë janë njoftë si dëbitesi Vleçanit. Dhe kyçmim i jepet rapsodit më të ri Sali Naim Krasniqi. Por do. Ke vendosur të bësh rapsod. Po. E ke marrë me dëshirë këngën. Po, me shumë vullnet me dëshirë. Sigurisht ti do dhonë edhe për gjyshin tonë se shartëntarë. Po, po. Po. Po jo vetëm gjyshi, po dhe para gjyshi, sër gjyshi, gjithë kanë qenë këngëtarë të në treve në juj. Po. E ti do të vazhdesh. Po tjetër. Sa mal menti, sa kemi gjuhë për bërë gjyshin tonë, a këta furit? Nuk u mujtë me më rrinë shumë gjyshit e Fëris Krasniqin, po për mes njerës e kom një shumë për ta, që për mes kongëve, ka kalzu shumë histori e shumë për popullin e vetë, me shumë dëshirë kësha pas që e fëllën të vërte pacenatin e ti, dhe të dëmë si ajë. A një për e mërë sharkin me po që shkoj bjenë që do? Amen.